Qendra Kulturore e Fëmijëve zhvilloi mbrëmjen e djeshme natën finale të konkursit të instrumentistëve me pjesëmarrjen e nxënësve të shkollave nëntëvjeçare të qytetit të Durrësit. Faza finale është zhvilluar në Odeonin Nikolin Gjoja, pranë Pallatit të Kulturës, në të cilën konkuruan me radhë shumë nxënës në kategoritë piano, violin, fyell, kitarë dhe filharmonik. Drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve, Avni Çuni, vlerësoi përgatitjet e nxënësve të shkollave nëntëvjeçare, si dhe punën që kanë bërë mësuesit e tyre të muzikës. Të evidentosh nuk do të thotë se ne bëjmë konkurse ndërkombëtare. Ne bëjmë punë që u themi shkollave, u themi komunitetit, u tregojmë mësuesve dhe prindërve, këta janë më të mirët. Merrini, përpunojni dhe zhvillojni më tej talentet e tyre. Një juri e përbërë nga 4 mësues të shkollës së muzikës Jan Kukuzeli ka vlerësuar sipas kategorive me çmime të para, të dyta dhe të treta fituesit në secilin zhanër. Ka spikatur shkolla nëntëvjeçare Vincenz Prendushi, e cila ka fituar çmime të para në kategorinë fyell, kitarë dhe violin.